Mbrëmjen e dijshme edhe pse e kishte nxjerr me zarf të zi produksioni vendosi që të rifus në lojë e Glacenon, një vendim që i çuditshëm në fakt patur parasysh se nuk ka ndodhur në asnjë vend të botës një gjë e tillë. Me të gjitha edhe pse gjatë gjithë primit të së martës meritoni një etiketua si një përndjekës nga moderatori dhe opinionistët, madje duke i thënë se jashtë do të ishte denoncuar për sjelljen ndaj Jeglës. Produksioni vendosi që të fusë në një dhomë pikërisht le të themi agresorin dhe viktimën. Publiku ka qen shumë i irrituar për këtë vendim të produksionit, pasi Egla jo vetëm os skualifikua, por dhe se është par tek komuna e Parisit duke ecur në rrugë. Kjo het dyshime të shumta, se ajo ka marrë informacione nga jashtë ngjarjeve të Big Brother VIP. Mbrymu tha që Egla ka qenë e izoluar tek dhoma e bardh, por në fakt produksioni ja ka lënë publikun në dorë që të rikthej dy banor nga tretës skualifikuar dhe nuk tregoi transparencë për qëndrimin e Eglës 48 orë në dhomën e bardh. Kjo për shkak se nuk ka qenë live për asnjë moment në asnjë nga dy kanalet e Big Brother VIP. Të vetmit që reaguan ndaj këtij vendimi ishin Yuldeda dhe Eriola. Juli u shpreh se Zarfi i zi është vlerësuar totalisht dhe Egla është faktorizuar nga produksioni. Ndërko kujtojmë se videoja e publikuar në faqen zyrtare të Big Brother VIP, ku shfaqe Jegla tek dhoma e bardhë dhe u rekord duke kaluar shifrën e 4.3 milion shikimeve. Madje edhe live streaming i Instagram ditë në Instagram ditën e djeshme kaloi 300 mijë shikime. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton.